Ka bërë bujë javën e shkuar një operacion masiv narkotrafiku I Europolit në Majorka që solli arrestimin e më të madhit prej 4 vëllezërve Osmani të lindur në Gjakov, por që kanë një perandori miliardash nga Hamburgu në ishujt bajerik të Spanjës, Maltëzi, Slovenia deri në Beograd. Pas arrestimit të Bashkim Osmanit nga Guardia Civile në Spanjë, në mediat shqiptare u publikuan foto të shkëlzem Berishës dhe Flamurnokës me burimin, një tjetër eksponent I familjes së famshme. Ndërsa Bashkimi konsiderohet si një padrino dhe burimi një bukurosh patriot, qazimi vëllai I dytë që Rasin edhe Felix është realisht ylli I showbizit ballkanik. Felixi, I cili drejton kazinon e madhe të Osmanëve në Përzono Moloçer, një gjë I vogël pranë Budvas, është një nga yjet e tabloideve të gjithësh botës jugosllave. Mediat e gosipit të Serbisë, Maltëzisë dhe Kroacisë kanë thuajse çdo muaj foto dhe lajme për aventurat e qazimit Felix, I cili I ka marrë mbar të gjitha yjet e estradës serbe e malazeze. Kjo pasi në jahtet luksoze të burrit bukurosh nga Gjakova nuk rreshtin së shkeluri gratë më të bukura të famshme të Serbisë e Maltëzisë, ndërsa tabloidet serbe që janë edhe nacionalistët më të egra në median Beogradas, akuzojnë Osmanët se kanë financuar UÇK-n. Felixi është klienti më VIP I hoteleve luksoze të kryeqytetit serb, ku organizon festa mondane me shpenzime të shfrenuara, ku dyndet ajka e showbizit të botës serbe. Në Shqipëri ata nuk janë shumë të njohur edhe pse kanë mjaft frajera, ku siç dihet përveç disa partnerëve të tyre në botën e lojrave të fatit, kanë marrëdhënie të mira me djalin e Sali Berishës, por edhe figura të tjera politike në vend. Nuk kanë dhënë asnjëherë intervista në mediat shqiptare, por gazetat më prestigjioze të Kroacisë e kanë intervistuar pesh të madhin e Osmanëve Bashkimin, I cili ka refuzuar termin mafioz dhe e quan vetëm biznesmen. Kjo nga që është ndërtuesi I banesave luksoze në Hamburg, ka biznese në Majorka dhe në Kroaci. Në proceset e tij gjyqësore në Gjermani, Bashkimi ka pasur avokat një nga emrat më të njohur të ligjit, që ishte njëkohësisht edhe mbrojtës ligjor I ish-kancelarit gjerman dhe shefit të Gazprom në Europë, Gerhard Schröder. Ata bën bujë kur blen hotelin legjendar I Vjera në Poreç të Kroacisë e natyrisht hyn në regjistrin e VIP-ave të turizmit dhe mediave roz kroate. Bashkimi, I cili u arrestua në Majorka para pak ditësh, ka edhe në shtetë si Kroate, vend të cilin e ka konsideruar disa herë si adeun e vet në intervistat e dhëna për mediat atje. Vëllezërit Osmani janë të njohur për dolçe vita, ngasin makina super luksoze, kanë jahte në Rovinje Budva, si edhe një restorant elitar rice, një super vil në Palma de Mallorca. Fqinjet e tyre të afërt janë ca njerëz të thjeshtë si Claudia Schiffer, Michael Schumacher dhe Roman Abramovich. Një nga vëllezërit Osmani është dënuar me 5 vjet burg në Wurzburg, Bavari për mashtrim të rënd. Ata akuzohen se kanë dëmtuar Volksbank Lauenburg me 70 milion euro nëpërmjet kredive false për pasuritë paluajtshme në Gjermani dhe jashtë saj. Osmanët shkuan në Gjermani në fund të viteve 70, ku punuan me lojrat e fatit në Sankt Pauli, lagjen legjendare të jetës së natës së qytetit të Hamburgut. Ata pretenduan se pasurinë kanë fituar ekskluzivisht nga lojrat e fatit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.